Trevaldra kryesorit të zjarrit në bashkinë Mirditës, në thirr Katundi i Vjetër dhe Munell duket se janë vënë në kontroll. Sipas raportimeve zyrtare në këto zona zjarret janë ende aktive por me intensitet të ulët. Ndërkohë duket se është larguar rreziku për banesat. Dhe gjithashtu forcat e vendore janë ato që po mbajnë nën monitorim situatën, raporton Ministria e Mbrojtjes. Situata më problematike vjen të jetë me zjarrin në Puk, në fush Kumbull. Kuvadrat e zjarit janë ende aktive. Në të rren janë forcët armatosura dhe shërbimi zjarfikës që po punojnë për shuarin e flakëve. Situatë shqetësuese duket në Qaf Mali, fshatin Sërriq, ku zjarri është afruar rafër shtëpive në fshatin Armiraj. Nga ajri po operon helikopteri holandes, dërsa nga toka po punojnë forcët armatosura zjarfikësit e të bashkisë dhe punonjës të njësis administrative dhe shërbimit pëjorë. Në bashkin e kukësit vion zjarin në majnë e runës. Tereni thyrë malor vështirëson dërhyrjen nga toka me gjithat të forzët armatosur a zjarë dhe, dhe punojnë e pushtetit vendor. Janë duke punuar për izolimin e flagve. Zjarë vion të jetë aktiv në fshatin Morin, në afërsi të malit të Kortnikut, ku si pas raportimeve, vatra zjarit pëmbahet në në kontrol, dërko në qarkun e dibrës vion të jetë aktiv zjarri në Kachni, ndërsa në qarkun e vlorës vion të jetë aktiv zjarri Në përroj vishnjes në Himar, vatrat janë aktive, por përmbahen nën kontrol nga shërbimet përkatës e zjarfikëse.